Shikues të dashur të televizionit DTV, sot me ekipën ton ishim në fshatin Pogragj, ku vizituam shkollën Liria. Aty na mirëpriti drejtori i kësaj shkolle, zotri Abdel Islami, i cili përveç na tregoi ambientet që posedon kjo shkollë, ai na shpalosi dhe nga historia e kësaj shkolle, duke theksuar se nga kjo shkollë kanë dalur breza të suksesshëm. Sa i përket fillit të arsimit në Pogragj, kanë fillu me ndërtimin e xhamisë në vitin 1625, ku janë kriju kushtet për mësim fetar. Pastaj dikun rreth vitit 1858 deri në vitin 1912 është ndërtuar një objekt që është shfrytzuar si shkollë, e tek vitet 1945-46, që këto vite ka qenë vitet e një rëndësie të veçantë për Pogradjasit, pra vite historike, për shkak se është hapë shkolla e parë Shqipe në Pograç, pra në gjuhën Shqipe, ku këtë vit janë regjistruar 28 nxënës, pra në klasën e parë, me mësimdhënësin e tyre që ka qenë nga Kavaja, Gjavit Kuqi. Pastaj vlen theksohet se prej këtyre ishtë nxënësve, po i përmendi tre ishtë nxënës që mandej janë bonë mësimdhënës, Feta Fetau, Rabit Rexhepi, Halim Alimi, që kanë dhonë një kontribut për fillet e arsimit jo vetëm në Pograç, po edhe me gjerë. Dua ta veçoj kontributin e madh dhe të rëndësishëm të ndjerit Rabit Rexhepi, i cili për një kohë të gjatë ka qenë edhe përgjegjës për arsimin në Gjilan, por njëkohësisht edhe ka kontribuar në zgjerimin e rrjetit të shkollave dhe mbështetjen si në atë morale, po ashtu edhe në ato materiale duke kriju kuadro të reja. E përmenda pak më herët se ka ndryshuar numri i rritjes dhe i rënjes së nxënësve prej vitit shkollor 1945-46 drejt tash në vitin aktual. Domethënë prej 28 në bazë statistikave që i kam nxjerr, minerë në vitet 1955-56 shkolla ka numëruar 565 nxënës. Në vitin 1985-86 ka nëmru 850 nxënës, ndërsa sot aktualisht shkolla nëmëron 120 nxënës, duke i përfshi edhe lokalitetet përreth. Aktualisht kemi aktive shkollën në fshatin Bilinis dhe në fshatin Lovës, që janë paralelet ndame nga shkolla e Pogragjës. Po ashtu në Pograç ka funksionu edhe shkolla e mesme, që kanë qenë paralele të ndarat të shkollës ekonomike Marin Barleti në vitin shkollor 1991-92, dikum paralele kanë pas nga 21 nxënës. Aktualisht, ne jemi me nëndrim dhe i kemi gjithsej 120 nxënës që i kemi nga një paralele në shkollën AM dhe nga një paralele në shkollët e ndara fizike. Po, në kuadër të aktiviteteve që i kanë me plan program, pra në kuadër të kurrikulës, ne mundohemi të bëjmë edhe aktivitete jashtë kurrikulare. Kryesisht fokusohemi tek aktivitetet fizike, për shkak se këto po ndikojnë pozitivisht në përqendrimin e nxënësve, në nxënien e mësimeve, po ashtu duke u motivu që ata të vinë me qef në shkollë. Realisht, këtë vit kemi pas një agjendë ngjeshur me aktivitete të ndryshme, me shkolla kryesisht që janë shkollat ndryshme në kuadër të komunës së Gjilanit. Mësimdhënë ka aktualisht shkolla? Aktualisht janë 24 mësimdhënës.
që punojnë në për paralele ndryshme. Cilat perspektiva ju jep ju, ju personalisht në sentencëve që janë këto, ose rrugën që i drejtoni, ata në çdo mledhje ose afërsi që i keni me ta? Po, unë si u thesh që më vazhdimisht afër tyre dhe mundohem në bazë të mundësive që t'ju ofroj kushtet për një mësim kualitativ. Në në çdo herë jo më afër tyre. Teknologjia po vjen duke avancuar për një mësimdhënie më të lehtë, apo është në kodra të njëjta? Jo, fatmirësisht teknologjia e ka lehtësuar punën në, në arsim, por në një anë ndoshta edhe keq përdorimi i teknologjisë po ndikon sidomos në familje, në shtëpi, kur ata nxënësin këtë rast nuk kontrollohen nga prindrit, atëherë mund të ketë edhe pasoja. Sa i përket teknologjisë, nuk është që nuk kemi pa teknologji, kemi laptop që janë dhuruar nga shoqata po gragja, po i shfrytëzojmë, po në tarmën kemi planifikime që të pajisim edhe me laborator të ndryshëm që t'i krijojmë kushtet më të mira për mësim. Si është marrëdhënia e juaj edhe mësimdhënësve me prindrit e nxënësve këto ose vendimeve që merrni për nxënësit? Po, fatmirësisht, trekënd që i prind në dhënës, mësim dhënës është shumë stabil dhe është funksional. Jemi mundu që prindrit i afloj ma afër shkollës, që ta shojnë edhe ta procesin mësimor, kështu që në këtë pjesë që ndrojmë shumë mirë. Për fund, cila është kërkesa ose këshilla që ju drejton krejt prindve të në dhënësve dhe mësim dhënësve që ju jeni më dhërësitur? Mësimdhënësve të vazhdojmë punën ashtu si janë duke vazhdu, të mundohen maksimalisht që të punojmë me, me nxënësit, sidomos me nxënësit që ndoshta janë më pak aktiv, prindërve që të kujdesen më shumë për fëmijët e tyre që t'i mbajnë aktiv në mësime. Faleminderit shumë që na keni prindë shkollën tuaj. Gjithashtu faleminderit për ju.